Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Nuk do ta besoni, ja si dukej Danja para Bigut, fotografohej në xhami. Danja Koka shkoi shumë pranë finales, por nuk e preku dot atë. U komentua për bukurinë, forcën e argumentit dhe jetën private. Por, si ishte ajo dikur? Danja, një nga banoret më të bukura të të gjitha edicioneve, po vijon të komentohet edhe pas daljes nga Bigu. Pamja dhe jeta e saj private nuk rreshtën së komentuari gjithandej, gjë që po vazhdon ende. Para futjes në Big, Danja ka pasur një marrëdhënie shumë të mirë me fotografitë, sepse ka qenë modele, madje ka pozuar edhe në Abu Dhabi tek Sheikh Zayed Grand Mosque.